Administrata e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden udhëzoi arkivin kombëtar që regjistrimet e ish-presidentit Donald Trump t'ia dërgoi dhomës së përfaqësuesve e cila heton pastisjen e 6 janarit ndaj Kongresit. Biden refuzoi kërkesën e bërë nga avokatet e Trumpit për nxjerrjen e një udhëzimi në mënyrë që Kongresi të mos i dorëzon regjistrimet e ish-presidentit. Shtëpia e Bardhi dha udhëzim një sisë arkivave kombëtare e cila mban regjistrimet e qeverisë që të dërgoi dokumentet dhe regjistrimet e kërkuara nga Komiteti i 6 janarit të dhomës së përfaqësuesve. Zëdhënësi i shtëpisë së bardhë, Jen Psaki, në një konferencë për media duke konfirmuar hapin e ndërmarrë nga administrata e Biden në këtë drejtim, tha se Biden i kushton shumë rëndësi hetimit të 6 janarit. Si pjesë e këtij procesi, Trump nuk do të përdorë ndonjë iniciativë për të parandaluar dërgimin e regjistrimeve të shtëpisë së bardhë nga arkivat kombëtare të Kongresit, tha ajo.